Në asnjë vend tjetër, më shumë se sa në tregun fermer, një sasi e madhe ushqimi groposet çdo ditë, madje edhe pa arritur destinacionin dhe konsumatorin. Në orën 5 të mëngjesit, një kompani që i ka vënë vetes si mision të ofrojë në treg ushqime organike me çmime të arsyeshme, e lejon kamerën të xhirojë praktikat e saj miqësore për mjedisin. Didi Digby, pronarja e kompanisë Destiny Organics, blend dhe shpërndan prodhime ushqimore të fermerëve të zonës që nuk janë të modifikuara gjenetikisht. Kompania grumbullon gjithë ushqimin që do të ishte groposur dhe e çon në qendrat e përpunimit dhe më pas ja kthen prodhuesit për ta përdorur si ple, duke mbyllur kështu ciklin e prodhimit. Ne kemi përqafuar lëvizjen e gjelbër në shumë aspekte, jo vetëm për ushqimet, drithrat dhe prodhimet organike, por edhe për proceset e tjera të lidhura me praktikën e prodhimit, sepse e pam të nevojshme të krijojmë një shembull që mund të ndiqet edhe nga të tjerët. Në praktikën e saj, kjo kompani shkon përtej blerjes dhe shitjes së prodhimeve organike. Ajo ka një program riciklimi për të gjitha ambalazhet prej kartoni, plastike apo metali që përdoren në praktikën e punës së përditshme. Mike Digby, menaxheri prodhimit, shpjegon organizimin e kompanisë drejt prirjeve të gjelbra. Në fakt, të gjitha kutit që ne përdorim janë të prodhuara nga kartoni ricikluar e që mund të riciklohet përsëri. Edhe materiali plastik që ne përdorim, i quajtur pal, është përftuar nga nisështeja dhe i dekompozueshëm. Destiny Organics ndjek praktikat e gjelbra në çdo linjë prodhimi, nga furnizimi kamionëve të transportit me biodizel, 20% e të cilit vjen nga dhjami i pulave të fermave të Xhorxhias, deri tek përpunimi i mbeturinave si fertilizator. Këtu te pricat ushqimore si kungujt, kastravecat, specat, kolza, patatet, karotat, misri, asparagu, vezët, mishi, frutat, qumshti, mielli dhe kafeja dërgohen çdo ditë në qendrat e përpunimit për të kthyer në fertilizator për fermerët e zonës. Cheryl Wilson, e cila punon këtu, thotë se ky është modeli i një biznesi të gjelbër. The two most important decisions that you can make if you want to green up your lifestyle. Dy nga vendimet më të rëndësishme për të patur një stil të gjelbër jetese janë transporti dhe ushqimi. Prodhimet organike janë shumë të mira për planetin tonë, por ato janë edhe më të mira për organizmin tonë. Pronarët e kompanive e bëjnë riciklimin filozofi të biznesit të tyre. Dhe në rajonin jugor të Shteteve të Bashkuara, ata po i edukojnë shitësit dhe konsumatorët të kuptojnë rëndësinë e bujqësisë lokale, të qëndrueshme dhe organike, sepse ruajtja e mjedisit natyral është mënyra për të garantuar jetën e brezave të ardhshme.